Po çe lloj djath është ne këtu? Ne kemi shumë lloj djath nash, po vetëm që ka artikën apo djath me qumësh demit dhe qumësh çapit. Pa. Shumë mirë. Prova këtë çapit. Sa litra qumësh çapit zini në ditë? Sikom vllai tem, ne nuk e sej prodhojmë, domethënë, po kur vjen ai si po të ju mielim çapit edhe këtë. Tani. Oh, pa mi. Sa të duket ta jep atë kafytin? Ah, ah, sot po. Po, po. Pa pse ka atë çte aty që pa. Do ta provosh ti sa po çe? Se kenan. Jo, sikom nga tani s'është bëhat, po po sikus para hapën. Po që se kemi qumësh dashi, me bëja sa me vete ti majnë base. Pa më shpirtë, ja, te kemi ta mjelim dashin e tashin. Po të kotë sa për kuriozitet më shumë. Po në vend.